Mirë, Gent, tashmë kemi të qartë çfarë ka ndodhur, e kemi disi më të qartë sepse mbrëmjen e djeshme përveç faktit që ka pasur një problematik shumë të madhe mbi edhe një mënyrë me cilën përveç se jemi mësuar të jetojmë, është kthyer edhe një mënyrë përmes së cilës punohet sigurisht dhe nxirren të ardhurat në ditët e sotme. Përveç kësaj, ka pasur edhe zëra në mediat ndërkombëtare se gjithçka mund të ishte edhe në mënyrë të vullnetshme dhe mund të kishte lidhje me një deklaratë që kishte ardhur nga një punonjëse e brendshme nga kompania Facebook dhe kështu me radhë. Është arritur të kuptohet çfarë ka ndodhur, pse ka ndodhur kjo? Them drejtën, janë tre teori që po qarkullojnë. Është teoria e një konfigurimi të gabuar, është teoria e sabotimit apo mbylljes me qëllim nga Facebook për të fshehur ato dhëna që zonja i ka shpalosur në emisionin 60 Minutes, sepse të dhëna që ajo tha janë shumë të rënda dhe hedhin poshtë të gjithë të logjikën e sqaruar nga Facebook që ne jemi në mbrojtjen e konsumatorëve, në mbrojtje të racizmit, të dhunës, terrorizmit e tjerë, jemi kundër këtyre politikave, ndërkohë që Facebook vetë ka mbyllur disa media online, disa faqe shumë të mëdha për këtë arsye. Do të thonë, u mbyll dhe llogaria e Donald Trump, mos harrojmë, për këtë arsye. Ndërkohë që nga ana tjetër ish punojse ose ish menaxherja e Facebook sa të kundërtën, që Facebook i lejon me qëllim sepse interaktiviteti user është më i madh dhe fitimi nga reklamat është më i madh. Pra mund të jetë edhe një downtime qëllimisht i kryer nga Facebook për të hequr nga serverat këto të dhëna, për të fshirë diçka, për të justifikuar ndoshta edhe nesër, sepse edhe në 2019-ën, pasi u thirrën në Senat, Facebook kishte një downtime diku të 2 orë.